Këshilli Komunal i Tetovës ende nuk e ka formuar shumicën, ndërsa seanca vazhdimisht po shtyhet. Za sovetot ponedeljnike zakazhena sednica, trebaše deneska, no radi ovije situacije, ne se održa ponedeljnike zakazhena sednica i će doznajete koji će se okolnostite, realnostite vo delot na sovetot. Televizioni 21, gjatë ditës së sotme ka kontaktuar edhe me numrin më të madh të partive politike që kanë këshiltar në këshillin komunal, të cilët do të duhet ta bëjnë shumicën. Alianca për Shqiptarët dhe VMRO DPMN, që kanë përkrahur Kasamin në raundin e dytë, tashmë kanë marrë veshje edhe për këshillin komunal. Sipas informatave tona, VMRO DPMN në Tetovë do të marrë sekretarin e komunës dhe një drejtori. Edhe nga Alianca për Shqiptarët pohojnë se kanë marrë veshje, por jo të detajuar sa i përket qeverisjes lokale. Kemi një marrë veshje për shumicën e këshillit, por detajet do të publikohen në seancën e parë, e cila pritet të mbahet gjatë ditës së njëjtë. Më të qartë për ta formuar shumicën janë nga lista e pavarur. Nga kjo iniciativë thonë se nuk do të marrin pjesë në seancë nëse ajo nuk do të jetë online dhe nëse nuk publikohen emrat e të gjithë atyre që marrin rroga e nuk janë paraqitur në vendet e punës. Për listën më mirë për Tetovën, prioritet kryesor është implementimi tre shtyllave të platformës SON: transparenca dhe llogaridhënia, ambienti pastër dhe qytet me plan urbanistik të qëndrueshëm. Në këshill do të bashkëpunojmë për çdo çështje që do të jetë në të mirë të qytetarëve të Tetovës. Në bisedime Lëviza Besa është edhe me dy këshilltarët e LSDM-s, por përkeqësimi i situatës në nivel qendror ka bërë që të mos ketë akoma asnjë marrëveshje në nivel lokal. Ajo që dihet deri më tani është se shumica e këshillit do të duhet të jetë prej 16 këshilltarëve, ndërsa deri më tani ka vetëm 14, edhe atë mes VMRO DPMN-s dhe Aleancës për Shqiptarët. BDI me 10 këshilltar edhe PDSH që ka 2 këshilltar do të ngeli në opozitë.